uartele shikues, po japim medicionin e lajmeve në televizionin 4+. Godina e tregut të fruta perimeve tek stadiumi është në fazën e fundit të punimeve. Së shpeti tregtarë do të sistemojnë në një objekt që ofron kushte të mira tregtimi. Tregu i fruta perimeve tek stadiumi është drejt përfundimit. Tregtarët deri tani u kanë shërbyer klienteve në të dyja anët e trotuareve, ndërkohë që së shpeti do të sistemohen në mjediset e reja dhe të përshtatshme për një tregti të kulturuar e të mbrojtur nga erozioni. Aktualisht, godina e re e tregut po merr formën e saj të plot dhe punonjësit e ndërtimit kanë intensifikuar punën me qëllim që objekti të përfundojë sa më shpejt të jetë e mundur. Siç shihet edhe nga pamjet e ofruara nga operatori ynë Gentian Laboti të filmuara para ditën e sotme, ndërtesës si është vendosur skeleti i çatis dhe ka përfunduar murri rrethues që kufizon me rrugën përpara tregut. Ndërkohë, mjetet motorike janë duke pastruar mjedisin dhe po shkulin pemët e degraduara për të mbjellë në të ardhmen e afërt pemë të reja dekorative. Punimet në këtë objekt vazhdojnë ritmisht, pa u shkaktuar shqetësime punonjësve që tregtojnë apo qytetarëve që kryen shërbimet e përditshme familjare. Gjithashtu, edhe mbeturinat që krijohen gjatë punimeve sistemohen në kohë pa shkaktuar pengesa në qarkullimin rrugor. Në orët e para të mëngjesit të sotëm, një breshëm i papritur ka dëmtuar sterat e fermerëve të Kodrës. Fermerët thonë se janë shkaktuar dëme të leta, por nëse reshit do të kishin zgjatur, dëmet do të ishin më të mëdha. Duke zbardhur mëngjesi i ditës së sotme, gjithë zona e Lushnjës është përfshirë nga reshit e breshërit. Reshjet me intensitet mesatar kanë kaluar pa shkaktuar probleme serioze në kulturat bujqësore. Më e prekura është zona kudrinore e Hyzgjokajt, ku dhe në mesditën e sotme breshëri është prezent në tokat me udhvishte dhe në sera. Sipas fermerëve, dëmet janë kryesisht në serat të cilave u është dëmtuar plasmasi. Gjithashtu, dëmtime të lehta ka pasur në sipërfaqet e vogla të serave të kultivuara me domate e tranguj. Sipas banorëve, reshjet zgjatën afër 2 orë. Na ky breshë janë dëmtu, kjo i copë, kjo sera limoni tu edhe... Ashtë, nuk e di ato tjerë, sa ndej, nuk e di që ke parti më ta, më ta ndrejtën. Edhe to sera, sa ndej. Janë dëmtuar shumë? Po, po, janë dëmtuar. Po prodhimi bënda? Po dhe, i pa tjetë që i po u grisë letra, që dhe marshme. Po ja, këto sera të kimin e zonë sera që kjo zona jonë këtej. E, vetëm sera kam të e për këtej, këtu. Nuk ka, të mbjella nuk ka, i kushtohet vetëm serave. Po zjati një dorë, po e? Ka bërë dëme këtu në zonën tuaj në Hyzgjokaj? Po kam bërë dëme, ke pemë, ke mamë, ka grumet. Grumbullimi i sasirave të konsiderueshme të breshërit për shkak të peshës së tij kanë dëmtuar plasmasin e serave. Molti i ftohtë, pavarësisht se gjatë ditës ka patur edhe periudha me diell, nuk e ka shkrirë masën e breshërit që është grumbulluar në çatin e plasmasit të serave. Fermerët thonë se nëse breshëri do të kishte pasur më shumë intensitet, dëmet në buqësi do të ishin akoma më të mëdha. Ditën e djeshme në autostradën Lushnjë-Rogozhin, pranë fshatit Gramsh, ka ndodhur një aksident automobilistik. Policia dyshon se përmbysja automjetit ka qenë rrjedh lloje humbjes së kontrollit nga drejtuesi për shkak që ende janë në hetime sipër. Një aksident ka ndodhur në aksin rrugor Lushnjë-Rogozhin pranë fshatit Gramsh mes ditën e djeshme. Drejtuesi i automjetit tip Peugeot me targa AA2730J ka humbur kontrollin dhe është përplasur me barrierën e trafik ndarëses duke shkaktuar kthimin përmbys të makinës. Ngjarja e cila ka ndodhur rreth orës 13:30 është shkaktuar nga 32 vjeçari Casey Cela nga Patosi, i cili fatmirësisht nuk ka rrezik për jetën por ka marrë lëndime të lehta. Policia ka shkuar në kohë në vendngjarje dhe dyshon se shkaki i aksidentit mund të jetë bërë humbja e vëmendjes nga ana 32 vjeçarit dhe kalimi i shpejtësisë së lejuar në këtë rrugë. Pas aksidentit, drejtuesi i mjetit Cela po i nënshtrohet procedurave nga ana e policisë rrugore si dhe testit të alkoolit për të zbuluar shkaqet e vërteta të ngjarjes. Në kënd vështrimin e saj, opozita i kërkon kryeministrit Rama të bëjë transparencën e takimit me zyrtarin e FBI-së. Ndërkohë, zoti Rama ka postuar në Twitter mesazhin se nuk ka asnjë lidhje të fshehtë mes tij dhe Meg Gonigal.
Prej afër 10 ditësh që kur u publikua akt akuza ndaj ish zyrtarit të lartë të FBI-s me Megoni Gall dhe lidhjet e tij me Shqipërinë, opozita ka kthyer këtë çështje në rrjedhën e vetë të betejës politike kundër kryeministrit. Sipas akt akuzës, ish zyrtari i FBI-s rezulton të ketë marrë në vitin 2017 një shumë prej $225,000 nga shqiptaro amerikani Agroneza. Por në vjeshtën atij viti ai realizoi disa vizita në Shqipëri, gjatë të cilave zhvilloi edhe takime me kryeministrin. Së bashku ata janë takuar më pas edhe në New York. Takimet mes tyre janë zhvilluar gjithnjë në pranitë të Nezës dhe Dorian Durçkës, për të cilin kryeministri ka pranuar se ka punuar pranë tij për një farë kohe pa pagesë, ndërsa për Nezën ka deklaruar se e ka njohur gjatë takimeve me ish-zyrtarin e FBI-s. Kryeministri nuk ka dhënë shpjegime përse takimet me ish-zyrtarin e FBI-s janë zhvilluar në pranitë të personave privat. Edhe ditën e djeshme nuk u dha ndonjë arsye se pse në interpelancën që opozita kishte kërkuar me të për lidhjet me ish-zyrtarin e FBI-s, ai zgjodhi të mos ishte në sallë duke ia deleguar të ministres për mbrëmje me parlamentin Erisa Spiropalit. Opozita pretendon se paratë marra nga Neza janë sipas saj të ofruara nga kryeministri me qëllim që dogodiste opozitën për rastin e lobimit të saj përmes kompanisë amerikane të Nick Muzinit, e cila në nëntor të vitit 2017 deklaroi të kishte marrë $500,000 për të punuar në favor të Partisë Demokratike. Ndërsa në parlament tensioni ishte i lartë, kryeministri Rama shpërndau një postim në Twitter duke u shprehur se me shpifje ekstreme synohet manipulimi opinionit me një çështje të hetuar nga drejtësia amerikane që ka shkuar në gjykat e që s'ka asnjë lloj lidhje me ne këtu. Kryeministri po ashtu hodhi poshtë pretendimet e opozitës se ka qenë ai që ka korruptuar ish-zyrtarin e FBI-s, duke ju referuar drejtësisë amerikane e cila, siç nënvizoi ai, s'ka asnjë akuzë apo pretendim të tillë. Kjo çështje duket se do të vijojë të mbetet temë nxehtë. Një grup deputetësh të opozitës kanë kërkuar mocion me debat me kryeministrin, ndërsa sot u firmos edhe një kërkesë për ngritjen e komisionit të posaçëm hetimor. Zbatimi i marrëveshjes evropiane për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe ka tensionuar situatën në parlamentin serb. Presidenti Vučić është pro marrëveshjes, por ka hasur në kundërshtimin e opozitës, e cila e ka kërkuar atij dorëheqjen. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić paralajmëroi se vendi i tij do të përballet me pasojat të rënda nëse refuzon një plan perëndimor për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Ai bëri këto komente në një seancë të trazuar të parlamentit serb, në të cilën raportoi për propozimin evropian që u bë i njohur si nisma franko-gjermane. Muajin e kaluar të dërguarit e Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara, si dhe të Gjermanisë, Francës dhe Italisë qëndruan në Prishtinë dhe në Beograd për të nxitur një marrëveshje Kosovë-Serbi. Presidenti serb u tha se të dërguarit paralajmëruan se nëse Serbia nuk pranon propozimin, pasojat do të jenë të rënda. Ai tha se në propozimin evropian ka gjëra të mira, por edhe të rënda. Shumë i rrezikshëm është neni i katërt i propozimit. Në paragrafin e dytë thuhet se Serbia nuk do të kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Pavarësisht nëse kundërshtojnë apo jo, ata e kanë shumicën në Këshillin e Evropës për ta vendosur këtë. Presidenti serb tha se tashmë ka një pajtim që të ecet përpara me detyrimin që del nga marrëveshja e Brukselit, që është themeli i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë. Fjalimi i tij në parlamentin e Serbisë u ndërpren në disa raste nga deputetët e opozitës, që akuzuan presidentin serb për tradhti dhe kërkuan dorëheqjen e tij. Seanca u përfshi edhe nga përplasjet ndërmjet deputetëve të opozitës dhe atyre të partisë së presidentit serb. Duke kritikuar partitë opozitare për mosveprim ndaj çështjes së Kosovës derisa ishin në pushtet, presidenti serb tha se do të kundërvihet çdo përpjekje për antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Presidenti serb la të kuptohet se do të pranojë propozimin evropian, një qasje që u vlerësua nga Shtetet e Bashkuara. Sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken tha se ka falendëruar presidentin serb për angazhimin e tij konstruktiv me ekipin amerikan dhe evropian dhe për qasjen e hapur ndaj propozimit të Bashkimit Evropian për sigurimin e paqes dhe qëndrueshmërisë në rajon, gjë që është thelbësore për sigurimin e të ardhmes evropiane të Serbisë. Tensionet bërthamore, lufta në Ukrainë dhe ndryshimet klimatike përbëjnë një rrezik real për të ardhmen e njerëzimit. Konkluzioni më sipër ka dalë nga një studimi shkencëtarëve që merren me shpërthimet atomike. Organizata Buletini i Shkencëtarëve Atomik lëviz javën e kaluar krepat e orës së tij simbolike për të treguar se sa afër vetë shkatërrimit është njerëzimi. Organizata përmendi agresionin rus në Ukrainë, tensionet bërthamore dhe ndryshimet klimatike si arsyet kryesore.
Departamenti i shtetit thot se Rusia po shkel traktatin e Restart, i cili kufizon numrin e mbushjeve strategjike bërthamore që mund të dislokojnë Shtetet e Bashkuara dhe Rusia përmes raketave toksore detare dhe bombarduesve për lëshimin e tyre. Shtetet e Bashkuara thon se Rusia nuk po lejon inspektimin e objekteve të saj siç kërkon traktati. Por zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Vedan Patel thot se Rusia mund të rikthehet lehtësisht tek zbatimi i marrëveshjes. Zyrtarët rusi kanë fajsuar Shtetet e Bashkuara duke theksuar mbështetjen e Washingtonit për Kievin, ndërsa Ukraina përballet me agresionin rus. Në gusht, Kremlini pezulloi inspektimet amerikane të objekteve bërthamore ruse, por zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se Rusia ende dëshiron të jetë pjesë e traktatit. Drejtori i Qendrës për Analizë Politike Ushtarake tha se ka disa arsye pse Moska mund të jetë duke shkelur traktatin. Në rastin më të mirë, Rusia po përpiqet të kërkojë lëshime të tjera nga Shtetet e Bashkuara, ndoshta të inspektojë toj më shumë sisteme amerikane. Në rastin me të keq Rusia po mban peng procesin e kontrollimit të armëve strategjike kash i agresionit të saj në Ukrainë. Rusia gjithashtu ka refuzuar përjashtimin e përdorimit të armëve taktike bërthamore në Ukrainë, çka ka ushqyer frikën globale për një katastrofë bërthamore. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.